Unë jam Anduel Kovaçi, në Akademinë e Arteve kam studiuar për kanto. Che bella cosa na jurnat E kështu me radhë. Kulmi i karrierës time ishte kënga A po vjen se mbyti malli Dhe ishte fillimi i mbarë dhe gjysa punës. Unë jam i aftë të këndoj, të flas, të recitoj, të fle, të luj. Bravo. I mshoj kazmës, i mshoj lopatës, karrocën, di me i dhanë mirë. Po marre malli për gjithë personat që i kam zemër, sidomos për nanën, për familjen. Dua ta shfrytëzoj këtë eksperiencë si një spunto të mirë për karrierën time dhe pse jo të dal me 100.000 euro në xhep. Natyra ime është natyrë e qetë në përgjithësi. Unë mund t'ja pranoj dikujt një fjalë më shumë, edhe ai dikushi do të pranoj dy nga ana jeme, pra le të themi do jem në avantazh. Unë nëse do isha një kafshë, mendoj që do isha kali, i fortë, besnik, me gatimin i kam marrëdhëniet e mira, por bukë, domate, djathë do bëj për gjithë. Unë jam natyrë paqësore dhe miqësore, Dhe besoj një si fermerëve të tjerë, ju lumshin krahët që do lodheni e kështu, por... It's go, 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 go.